dhe kalimi e saj tek Akademia e Shkencave tashmë me vendim të Këshillit të Ministrave, argumentet I dëgjuat të artikuluara nga Ministria e Viskushi, me sa duket në këtë institut më herët janë gjetur shkelje të rënda, ligjore, por edhe financiare. Megjithatë, un kam tani tëftuar në studio profesorin e nderuar Neritan Ceka, me cilin do diskutojmë në lidhje me rëndësinë e kësaj shkence për vendin tonë dhe kalimin e saj tashmë tek Akademia e Shkencave. Mirë se vini në studion e lajmeve, zotit Ceka, kënaqësi. Ti u kem këtu. Për ju është një vendim I drejtë, si fillim, apo jo? Unë mendoj që është një vendim që korrigjon një gabim të bërë në vitin 2008, kur u shpërbë Akademia e Shkencave. Ishte një akademi e tipit perëndimor, e krijuar nga personalitete që kishin edukatën vieneze, austriake, dhe ishte ky model I akademisë, I cila përmbledh gjithë institutet e shkencave fundamentale, ku shkencat albanologjike janë kryesore, besoj që ajo shkenca kryesore që mund të zhvillohet në Shqipëri, dhe që përpunon edhe perspektivat programet. Synimi I reformës që u bën në 2008-ën ishte për të kaluar një sistem tjetër ku shkenca zhvillohet pranë universiteteve. Këto institute duhet kishin kaluar pranë universitetit siç ka kaluar një pjesë e vogël e tyre. Në fakt kjo nuk ndodhi, u grupuan të katër institutet në fillim në qendrën e studimeve albanologjike që dhe kjo është përbë si emër, se këto janë emra, nuk është puna që do prishin institutet në një institucion që quhet Akademia e Studimeve Albanologjike, e cila u trajtua si Institut I Arsimit të Lartë, IAL. Pra është në nivelin e Akademisë Policisë, të Akademisë Arteve, të Akademisë së Fizikulturës. Ky është niveli që e ulën nga Akademia e Shkencave, ulën pra më poshtë në universitetin, ose në nivelin e një lloj universiteti. Po tani kanë thyer fare në njësi. Jo, nuk është njësi, sipas VKM-s, unë mendoj që ka disa keq kuptime, njësi është instituti. Pra ky është një term juridik. Nuk përmban atë që, po themi, akademia për shkak të kanë marrë në ligjin për Akademinë e Shkencave I thotë, Akademia e Shkencave ka tagrin të krijojë njësi. Po. Kërkimore, edhe ne në Akademinë e Shkencave sot kemi tre njësi kërkimore që janë të përkohshme. Dhe këto bëhen me vendim të akademisë, të kryesisë. Në qoftë se akademia do të bëjë njësi të qëndrueshme, afatgjata, këto bëhen me vendim të Këshillit të Ministrave. Pra jemi në këtë fushë. Këshilli I Ministrave posedon katër institute, I ka në kuadrin e Ministrisë së Arsimit, që ja mori akademisë, qeveria e kthen prap akademisë. Kjo po ndodh. Pra tu ka një sër keq kuptimesh me... Ju po thoni atë që pohoj dhe zoti Gjinushi në këtë studio. Po, e kishin tjetër. Larguar nga shtëpia, tani po e rikthejmë në shtëpi. Po këtë në shtëpi. Pra, duhet I themi njerëzve dhe popullit shqiptar që këtu nuk po bëhet shpërbërja instituteve, po I ke titulli kapelja, këta në vënd që të keni një senat dhe një kryesis që kanë sot rektor, kjo kapele do jetë më e lartë, më e mirë, më e sigurt, më pak e politizuar dhe kjo do jetë Akademia e Shkencave. Po pse s'u pyet të njerëzit për këtë ndryshimin në gjykimin? Njerëzit kanë Senati është kundër. Kush është Senati? Keni pyetur ju njerëz se kush është Senati? Këta janë pra një grup studiusish që vetë zgjedhin njëri tjetrin, bën vetë senatin dhe I pëlqen të jenë në këtë formë, s'ka asgjë të keqe, secili do të jetë shpinë e tij. Por besoj që këtu ka ca interesa pak më të larta se ato të kopshtit të tyre dhe këto janë interesat kombëtare. Ne duhet që albanologjin... Ata thonë që janë politike, në fakt, janë interesa politike. Albanologjin duhet të vendosin ku e kanë gjithë vëndet e tjera, rrethën e qarkë, duhet ku e kanë serbët, ku e kanë kroatët, ku e kanë greket, duhet vendosë nivel akademik. Dhe atje, ndërhyrja politikës është më e vështirë. Është shumë e vështirë, unë nuk jam në imik i kryeministrit. Dhe në qofë se do kishte qenë që kryeministri ka ndërmënd që ta politizoj Akademinë e Shkencës dhe institutet I pari dhe isha kundër jam unë. Besoj që mund të hapni kronikat. Dhe jo, e di, ju jeni kritike, zonë Krama, por nuk dukeni të jeni në këtë rast. Kur ka bërë... Kur preket një shkencë ka që rëndësishme për Shqipërinë. Ajo është, shiko, ajo është shkencë e familjes time. Këta që I dhimë, se nuk mund të dhimë sa më dhimë. Aji institut është krijuar nga IMA, 1928, emrin Institut e Arkeologji e ka marrë nga Neritan Ceka,
1990, në ditët më të vështira, po, në të njëshin, kur kam qenë edhe deputet, dhe përdore autoritetin, dhe aty kam vajzën time. Pra, nuk mund të më akuzosh mua tani që unë pranokam që të deformohet Instituti Arkeologjisë. Ti lëm këto histori, ne kthejmi ka jo që ky status është më i lartë. Po ja, të jemi pak më konkret, zoti Ceka? E shohim. Atëre, tashmë i bie që gjërat të funksionojnë me projekte aty, apo jo? Sot janë me projekte. Me projekte punojnë. Jo, sot nuk janë me projekte. Po, janë me projekte. Kemi projektin e Apollonis, kemi projektin e Finikit, kemi projektin e Butrindit dhe janë të gjithë me bashkëpunim ndërkombëtar. Kush do të vendos? Kush do të vendos se kush do të studioj këtë? Kush do të vendos që këtë projekt do ta marr ky studiues dhe do ta studioj? Kush e vendos? Kush do ta vendos? Jo, më them ju pyes ju, kush vendos sot? Jo, nuk e di, po ju pyes juve. Ata vendosin vetë. Edhe në Akademinë e Shkencave do vendosin ata. Ata kush? Ata që të sot që janë në institut, do vinë me të gjithë organet. Të njëjtat atribute? Me të gjithë atribute që kanë sot. Nuk do vinë edhe të shpërbërë. Ajo, vendimi këshillit ministrave është i qartë. Shvendosen institute si që janë. Quhen njësi, sepse në termin juridik është njësi. Por do kenë të gjitha kompetencat, autonomin që kanë sot, do marim pjesë në bordin që kanë sot, sot kanë një bord. Apo që administronë. Buxhetin e marrë nga Kryeministria, prande firmos Kryeministri. Dhe kontratat me studiuesit do t'jenë të përkoshme, si pas ligjë gjithmonë. Kush e ka thonë këtë? Po ligji, kështu e ka ligji, nuk e ka kontratë të përhershme ligji. Ligji nuk thot asgjë, si që kanë sot, do vinë atje. Me ata që kush ka kontratat të përkoshme, do t'i ketë përkoshme, kush i ka të përhershme, do vinë me të përhershme. Këto janë, këto nuk janë asgjë kundi, këto janë sajesa për të trëmbur punojnë si shkencorë, për të bërë presion të atyre që janë të interesuar të kenë këtë fuqi që kanë sot, dhe besoj që e kanë tepruar me këtë fuqi që kanë sot, për të trëmbur për të ardhë atje, këtu nuk ndryshon asnjë gjë. Pra punojnë shkencorë për kundër, unë do t'ju themi gjë që ata se thonë, ju a themu. Po, më thoni. Tani këta thonë që do ndërpritet karriera shkencore. Karriera shkencore është një doktor, të bëhet profesori asociuar. E dini ju si mund të bësh profesori asociuar nga doktor? Nuk e dini. Duhet t'i jepni 600 orë mësim. Sepse janë në sistemin e Ministrisë së Arsimit. Këta konsiderohen mësim dhënës edhe studius njëkosisht. Pra, në Akademinë e Shkencave, ti quhesh doktor profesor. Pra, nuk e nevojë të japësh mësim. Do bësh libra dhe në bazë të kësaj, si në gjithë perëndimin, ku janë sisteme të tilla, do marrësh doktor profesor. Që të bësh doktor profesor i asociuar, do të japësh 600 orë. Ku do t'i marrin orët ta? Këta s'kanë mësim. Ju e dini ju që këta s'kanë student, edhe sikur të kërkojnë student, nuk sa student mund të ketë, sa mendoni ju mund t'i shkojnë këtyre student. Pra, sepse këta janë kërkues shkencorë. Dhe që kanë bërë? Këta janë bërë për vete, një 6-7-8 vete, janë bërë ose 10, ose 15, janë bërë profesorët asociuar se kanë miqë në fakultet, këta japin mësim në fakultet. Nuk kanë mësim, nuk ta s'kanë as student, as doktorant, dhe mësimet dhe orët që i marrin nga fakulteti. I gjë që do jetë, po duan, mund t'jetë në akademi, por në këtë rast në akademi nuk do kenë. Kështu që 30 vetë që kanë këta doktor janë blokuar dhe asnjë prej tyre nuk bëhet doktor, nuk bëhet profesori asociuar dhe nuk i rrezikon as të marrë vendin drejtorëve të instituteve, as të bëhet drejtor rektor. Pra, ky është një vend i blokuar, e kanë marrë, kanë bërë një lloj privatizimi, një 10-15 vetë janë atje, dhe prandaj nuk i pëlqen kalimin akademi. Kalimin akademi hap rrugën për të gjithë. Pra, këta s'kanë shkruar libra. Pyet i këta, janë një 2-3 drejtorë. Kush për shembull, më thoni emrat? Po edhe drejtoresha e Institutit Arkeologjik. Çfarë libri ka për kjo? Që është profesore asociuar. Kërkoni, mos them për tjerët, po me që është kjo në arkeologjia. Pyet çfarë libri ka? Ka një libër që e ka me emrin e vet? Nuk ka asnjë libër, është profesore asociuar, i ka bllokuar gjithë tani, apo jo? Bësh dot ti profesori asociuar atje, s'bësh dot. Sepse miqësia e këtyre me fakultetin e histori filologjisë është e tillë që ka bllokuar të tjerët. Unë mendoj që kjo do zhbëhet, thoni ju tani. Kjo nuk, unë mendoj që hapet mundësia për të futur njerëz të ri, për të marrë të tjerë se këta po dhe për zgjedhja pastaj mund të bëhet siç të paktën pretendohet. Unë po citoj njerëzit.
mund të bëhet në bazë preferenciale dhe preferenca mund të vijë nga kryetari I Akademisë së Shkencave. Dhe po ju jap një shembull, nëse është një projekt për arkeologji, një studim që duhet bërë. Jam në garë unë dhe ju, patjetër që thuhet se do t'ju japin ju. Pse do të japin? Kush e gjykon? Se e keni parë ju ligjin për Akademinë së Shkencave? Kush vendos? Kryetari vendos? S'vendos kryetari. Si funksionon? Vendos asambleja. Asambleja. Po patjetër. Dhe aty do jenë pjesëtar të asamblejë, unë mendoj që sa vinë e bëjnë teori, të vinë Akademinë e Shkencave, se u firmos sot, të ulen, të shohin se cilat janë mënyrat më të mira për të administruar shkencën e albanologjisë, do bëhet me asamblejë, ku nuk janë të gjithë, do bëhet me një bord administrimi si që kanë, këta se kanë, këta kanë me senat edhe me kryesi, dhe këta kanë shumë të kufizuar, dhe të këta nuk merdot. Unë për shembull, në Bylis, ku kam punuar gjithë jetën, nuk kam të drejtë punoj si drejtor kërkimesh. I kam thënë, këtyre e thot jenë pension. Ndërko, jam në projekte tjera pjestar drejtus projektesh. Dhe së më thot njeri, ore jenë pension, ajtë shikon nga koka që ke, nuk shikon nga moshën. Me kuptaj. Pra, këta e kanë mbyllur, dole në pension, të eqin nga lista, projekti kanë marrë këto, ajo drejtore e shakit thash ka, thot, Aurontare ka 7 projekte, po unë them që ka një 3-4 projekte. Se I merë ka kjo 3 projekte? Me qëfar I mori, me qëfar vendimi I ka marrë kjo projekte? Edhe, po të vinë në akademi, do konkuroj kjo? Apo s'do konkuroj? I merë do të 3, si me ndoni? I merë do të 4 projekte në akademi? Nuk ka për ti marrë. Natyrisht, dhe thonë... Do të konkurohet atërë? Do të konkurohet? Do konkurohet. Ta mbyllin konkurencën dhe thot që jo atje I vendosin. Pra kjo hap dhe konkurencën, I hap rrugën konkurencës. Pa tjetër sepse ju do t'ju them dhe një gjë, se këtu nuk bëtë fjartë, po t'vini Akademinë e Shkencave, 10 vetë janë Akademinë e Shkencave, këta janë 100. Po t'vishë Akademinë e Shkencave, gjysma e njerës dhe që punojnë për Akademinë e Shkencave janë këta. Një pjesë e mire këtyre janë njëkosisht projektet. Në projektin që drejtoj unë, kam 4 nga Instituti Arkeologjis dhe këta nuk më fusin në asnjë projekt tyre si drejtus apo jo si po, marrin si konsulent me që janë pension dhe këta I kemi në 3 projekte dhe mëdha të historisë së shqiptare besoj që kemi një 10 ose 15 nga Akademia Studime Albanologjike në fjalorin kemi drejtorin institutit të historisë të letërsi, të gjusisë të letërsi, drejton projektin në Akademinë e Shkencave, ashtu si që kemi edhe në fjallorin enciklopedik. Pra, në fakt, funksionon, si që thot ligji, Akademia e Shkencave si bashkësi e studiusve, por këta duan të ruajnë edhe portofolin e tyre. Mos bashkohet ati ku e marim gjithë. Akademia Shkencave e merë financimin ati ku e marën dhe këta, e merë në parlament, nga qeveria. E kuptoj, po. Po dhe pastaj, ndajnë projektet, dhe ata që në Akademia e Shkencave nuk kanë projekte, nuk ka projekt Skënder Gjinushi, apo jo. Pra, është sistemi, është bordi, që ne mendojmë të kryojt, është asambleja që vendosë. Dhe, po kjo është për pregatitjen e doktoraturat, se to të ndërpritën doktoraturat. Shikoni ligjin, ka dy detyrime me ligjë Akademia Shkencave, të ndimoj, të favorizdoj pregatitjen e shkencëtarve të ri, pra doktorantve, dhe nga nga tjetër të propozoj fushat, se nuk është puna gjitha pregatisish, në qovë se nuk I pregatit drejtimet shkencore, atëre e këtë përshqit. Tani, zotit se ka ju, njëni pa tjetër se kritiki Edi Ramës, dhe pohuat edhe vetë tani. Ju besoj keni dëgjuar artikulimet publike politike, që vindhe nga opozita, po jo vetëm, për Skënder Gjinushin, I cili qëllon tjetë kretari Akademisë së Shkencave. Qëllon? Qëllon tjetë, edhe Ministri I fundit I Ramizalis. Si që është dhe Berisha sekretari fundit I partijës punës në spital. A mund tjetë kjo një qokë politike që po e bëhet Gjinushit për shkak se dikur dorëzoj partin? Këto do t'i kishë vendosur në 90-ën. Duhet kishën përjashtuar gjithë antarët e partijës punës nga parlamenti, nga karjerat politike. Jo, e thash për background, këto vim në kohën e sotme. Ne nuk mund t'kapim vetëm Gjinushit. Nuk mund t'kapim Gjinushit. Dhe unë po ju them që në qovë se ka qenë një ministrë arsimi,
në nivelin europian dhe që bërë një shkollë e cila nxorri nxënës cilët kur shkuan jashtë shtetit ishin më mirë se nxënësit e dini këtë apo jo. Në Greqi nxënësit më të mirë ishin shqiptarët, që vinin nga këto shkolla dhe gjinushit. Dhe ata që duan edhe sot në çdo vend të botës shqiptarët vazhdojnë të jenë më të mirë të shkëlqejnë kudo, është sistemi ynë arsimor më i fortë se ai nëpër botë tani ta pranojnë. Cili? Sistemi ynë arsimor është ndryshe nga ai nëpër botë. Dhe shqiptarët kudo që shkojnë shkëlqejnë. Se janë më të zgjuar. Ato tani më të zgjuar janë e janë, ne kemi pas diskutojmë, po. Sistemin arsimor se ka bërë gjinushi. E ka bërë Aleksandr Gjovani, Luigi Gurakuqi, patriot. Po ju thash për background këtë çështjen e ministrit fundit Ramizalis. Kjo është tema tjetër. Ne nuk duhet merremi tani për kohën aktuale, mos nuk e dëgjuat pyetjen deri në fund. Mos është kjo një qok, paktën po citoj opozitën. Zonja Zhupa pak më parë ishte ajo këtu dhe tha, kjo është një qok që i bëhet Skënder Gjinushit sepse dikur ai kishte dorëzuar një parti e cila e ndihmoi Edi Ramon vit pas viti në zgjedhje. Po tani është ta banalizosh, un them. Ta ulim nivelin në nivel qoka, se ku diun, edhe... Ju si besoni, është kështu? Po nuk është kështu, se gjinushi s'ka nevoj për qoka. Në qovë se do të them ka qenë një nga deputetet më të mirë, nga kryetarët e partive më serios, ka qenë koleguim si kryetar partije. Nuk ka qenë gjithmonë, nuk ka qenë nga njerëzit i bënte shumë kompromise, dhe hajtë shikoni punën, mos shiko gunën. Akademia, që kur është gjinushi, është tjetër akademi. Ka qenë për para akademi qokash, jep të qoka, merë të qoka. Tani është akademi pune, është akademi perspektive dhe nuk është e përjetëshme. Asë në Neritan Ceka s'ka për të jenë gjithkonë, më kam ftuar për disa kohë, se nuk jemi përjetëshme, kam kolegë shumë të mirat e me Apollon Bachën, me Gzim Hoxhën, me Adem Mungur, jemi 4-5 arkeologë, 5 arkeologë dhe akademia e studime albanologjike s'ka asnjë arkeolog akademik. Ato tjerë di ka nga fushë e tjera. Pra nuk kemi që ndajmë, unë mendoj që kjo punë, kjo është një udhëtim në shkretir që bëri albanologjia shqiptare, në absurditet do të thoja, po kthehet në normalitet, është gjinushi. Nuk është qok politike. Leti anjofim meritën, besoj që energjia ti, personaliteti, ku dyun, Po të kishe qenë ashtu, mund t'ja bën dhe gjinushe, për të thonë dhe ti shoku në Neritan Cekës ashtu, a i së shmiko, ime dhe i ndanë të punët. Jo, kreministri ka quajtur me mburje gjinushin si komunistin që nuk është rastësi që po drejton tre projektet e mda. Po, jepte më mirë, jepte një leje ndërtimi, e kështë më kollaj, apo jo? Apo punohet në gjykimin tuaj për të kryuar në të ardhmen të afërt ose të largët e diskutojmë ministrin e shkencës, e cila nuk ka ekzistuar asë në komunizm? Mendoj mirë është mos ta bëjmë ministrin e shkencës, marrim modelet europiane, nuk ka një vend që ka ministri shkencë në Europë, në shkoni në Itali, ka CNR-i, që është Centro Nazionale di Ricerca, pak a shumë kështu, do më që bëhet, që merë fondet, është pak a shumë akshion. E dinë që është kjo agjensia e kërkimit shkencor pranë ministrisë arsimit, duhet të largohet që andej, të marri fonde, sepse shkenca në fundit nuk bëhet e gjitha në Akademinë e Shkencave. Akademia e Shkencave ka shkencat fundamentale, pra këto umane, dhe ka, tani ka kryuar njësin për nanoteknologjin, për inteligencën artificiale janë gjithë online, janë njësi online, me shqiptarë se shkenca bëhet online, më tepër sa bëhet me në punës.